E ndërtuar që prej vitit 1929, Durrës i Brakës që lidhë 10 fshatra me njëri tjetrin, por edhe me Librazhdin e Elbasanit, ka dalë jashtë funksionit. Shirat e fundit dëmtuar njërën këmbë të saj. Kjo ura më banë që në kohën e zogë d'Italis, në 1929, edhe ta s'kam punë duar fare këtu. Ura është regullë për pak punë, për 5-6 milion lekë që duhet vendorë bashkia shteti, të është gjenat prishet që urtë, se kalon gjithë të fshatra këtu, janë 10 fshatra. Tu blokohen jo pak, po janë qysh komuna e Shmilit, larkë, me Xhibarak, me gjithë. Që janë të bloku këto. Dita ditës fëmit kalojnë se nuk dinë ata se çfarë ka ura, se çfarë s'ka ura. Ura është në rrezik të jashtëzakonshëm me fjalë. Dita dhe o të vinë ta shemin ose të na rregullojnë. Për të shmangur izolimin e fshatrave, bashkia e Elbasanit gjeti një zgjidhje të përkohshme, duke hapur një rrugë provizore anës aksit nacional Elbasan-Librazhd. A shapi rrugë tjetër maton, aja rrugë e aksident, aja rrugë shumë e vështirë. E kupto? Ne kërkojmë që të bëni ndërhyrje urës. Rruga tjetër nuk e diun, po është bënë aksidenti atje kës atje matan. Kërkojmë goditë urës, se me pak shpenzime kjo rregullohet. Banorët thanë se rruga dytësore është tepër e rrezikshme, ndaj apelojnë për ndërhyrje. Kës e rrezikshme, se atje është autostradë 1, edhe është vije pa ndërprerje, nuk lejohet të kthesh. Fondi për rikonstruksionin e urës, gati një shekullore, u miratua në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak, por ende nuk ka një datë se kur mund të nisë ndërhyrja për riparimin e saj.